Fermerët shqiptarë mund të përfitojnë këtë vit subvencione për naftën dhe blegtorinë. Janë më shumë se 1.8 miliard lekë që garantohen nga buxheti I këtij viti, të cilat do të shpërndahen në bujqësi për nevojat e njerëzve që punojnë tokën e mbarështojnë kafshë shpend. Shuma ndahet në 1 miliard lekë për skemën e naftës, për gjithë punimet e mekanizuara në ferm dhe 800 milion për kërkesat e blegtorëve. Ndërkohë, skemat e mbështetjes në bujqësi do të vazhdojnë të aplikohen edhe në vitet në vazhdim. Referuar programit buxhetor afatmesëm deri në vitin 2025, planifikohet shtimi I numrit të përfituesve nga skemat kombëtare nga 4800 përfitues në vitin 2022 në 6000 përfitues në vitin 2025. Sipas Ministrisë së Bujqësisë, nga subvencionet e naftës për bujqësinë deri në vitin 2025 pritet të përfitojnë rreth 18500 përfitues. Kjo skemë është një mekanizëm I rëndësishëm për uljen e kostove të fermerëve në bujqësi. Nxitjen përmbjellje si dhe formalizimin e tyre si e vetmja formë për të qenë përfitues. Pavarësisht se fondet për Ministrinë e Bujqësisë nga buxheti I shtetit në 3 vitet e ardhshme janë në rënje, numri I fermerëve që përfitojnë grante nga skemat kombëtare në bujqësi parashikohet që të rritet.